Shëbë adhurën edhe 32 milion dolar shtesë për Kosovën, presidenti Osmani e vlerëson për kushtimin e Amerikan. Për kujtor martiret e kombit, vitin e kaluar vetëm një akt akuz për krime kundër shqiptarëve. Bëjere agondaj pjesmarje së kriminelve të luftës në zjedhjet në Serbi, me kriminel s'ka vend në Union. Vazhdojnë agresioni rusë në Ukrajin, bombardimet po vazhdojnë pavarësisht premtimit për ulljen e tensioneve. Presidentja Vjosa Osmani bashkë me drejtoreshën e USAID-it Zeina Salahi dhe në pranit ambasadorit Amerikan ka nënshkruar amandamentin e 4 të marveshjes e grantit për objektivat zhvillimore me shtetet e bashkuarat Amerikës, i cili parashe edhe 32 milion dolar për Kosovën. Presidentja Osmani tha se mbështetja vazhdueshme e shteteve të bashkuara është dëshmi e përkushtimit të qeverisë dhe popullit Amerikan për të përforcuar mirëqenjen e qytetarëve të Kosovës përmes institucioneve efektive dhe llogaridhënse, ndërsa ka shtuar se vendi ynë është i bekuar me aleatët e saj. Granti total ka rritur vlerën prej 73.4 milion dollarësh. Kuvendi ka vazhduar punimet të seancës që të hënën dështoj të mbaj në munges kuarumi, por para seancës nga holi kuvendit, njëra nga partit në opozit AK-ja i ka kërkuar përgjegje qeveris pse nuk e ka proceduar ligjin e premtuar të pagave. E ligjvënësit miratuan disa projekt ligje përfshirë dhe atë për kompenzimin e viktimave të krimit. Në ditën e fundit të këtij marsi, AK-ja i ka kërkuar përgjigje qeverisë pse nuk e ka proceduar tutje ligjin e premtuar të pagave. Kreu i deputetëve të AK-s nga holli i kuvendit tha se më e pakta që do duhej ta bënte qeveria në këtë ditë do të ishte kërkim falja. Tregona ku a ligji i pagave. Tregona pse po mshifni dhe tregona pse keni thonë me 31 mars e dërgonin qeveri e nuk e keni dërgu dhe e keni kthy në pikën 0. Çka ka qenë? A ka qenë mashtrim apo jeni të pazot me botë? Të njëjtat pankarta me të njëjtën pyetje si mbi shkrimi vendosi edhe në salën plenare në ulse qeveritare. Besnik, ku je inspiru për këto aksione? Këtë foltore ka thonë me 31 mars unë do ta prosedoj ligjin e pagave në kuvend. 31 mars është data dhe një 13 orë. I kanë ku. Për dalim nga seanca e shkuar, këtë herë kuvendi pati korum të mjaftueshëm në salë. Me votat e të gjithë deputetëve të pranishëm, kaloi në parim projekt ligji për kompensimin e viktimave të krimit. Po kaq deputet ishin në salë kur doli në votim edhe projekt ligji për pronën publike, por nuk e mori shumicën e votave. Tash edhe më pak kanë votuar se herën e parë. Zoti Beqa, nëse po na kërkoni me rikthyn votim, s'po ku na kurseni pe këtyn ndërlikime, nëse ne nuk e keni menën me votu vetë. Është mirë që si levizjeve të vendosje t'i reduktoni pak udhëtimet zyrtare dhe që t'i ftoni deputetet që ta mbajnë përgjegjësinë. Më vonë, vetëm pas tentimit të tretë, ky projekt ligj arriti të mbledh 65 vota deputetësh. Në këtë vazhdim seancë u shqyrtua dhe raporti auditimit për pasqyrat financiare vjetore të Ministrisë së Arsimit për vitin 2020, që ka opinion të kualifikuar. Për të gjeturat e rekomandimet, foli Ministrja Arbërien Agoapsi aty, ku përmendi se janë ndaluar pagesat për 32 zyrtar serb të ish mbrojtjes civile. Janë ndaluar pagesat për këta zyrtar dhe të gjithë janë lajmruar tashmë në Ministri të Arsimit dhe kanë thënë që gjatë gjithë këtyre viteve askush asnjëherë nuk i ka kontaktuar. Ky raport kaloi me 74 vota, por kaq shumë vota nuk pati për t'i zgjedhur antarët për ndihmë shtetërore, e procesi u kthye në pikën 0. Janë bërë 23 vjet nga masakra e Pastaselës, ku forcat serbe vran 106 banorë të këtij fshati dhe fshatrave të komunës së Rauvecit. Për këtë masakër, familjarët e viktimave shprehen të zhgënjur me institucionet vendore ndërkombëtare që nuk arritën të sjellin para drejtësisë ekzekutore të këtij gjenocidi. Tahir Krasniqi është njëri ndër 13 të mbijetuarit në masakrën e Pastaselit, ku forcat serbe më 31 mars 1999, pasi që i kishin ndarë 120 burra nga gratë dhe fëmijët e tyre, i ekzekutuan dhe masakruan në mënyrën më mizore 106 prej tyre. Janë ardhur me tenka, komësëria në konë përpara,
Dikon ka ora 4 na kanë të buqë kohë, mas një kohë na kanë marë, na kanë qitë në pushkatim. Unë më kanë tretë në grupë, dikon ka 30, ka 30 i dojshë. Ku janë shku ata, ta ne imi qua, ty këqë janë i shoshin kush pështoj, po të butëm 13 këshë në pështuven. Familjarët shumë për të cilive i panë me sytë të tyre pamje trishtuese të 31 marsit thonë se janë shumë të zhgënyer në organet e drejtësisë. Me të vërtet, është veç Zoti e dinë se me panë 106 masakruar, pa sy, pa dorë, nuk e dim qësh e kemi përjetuar, qësh kemi jetuar në ato momente. Na pa që ditëm me këtë drejtësi që janë dhe huja ndërkombëtare, se joni a dim që nuk vendas. Pas ndërimeve pranë varrave të rënëve në Pastasel, edhe kryetari i Rahovecit Smail Latifi tha se barbaria e forcave në Pastasel është pa shembull në historinë njerëzore, ndërsa ndërshkimi i autorëve nuk ndodhi kurrë. Këto varre flasin për atë periudhë të errët e tragjike, mirëpo janë edhe thirrje për ne brezat që vijnë, që të mos harrojmë të kaluarën, gjakun tonë të pastër që nuk falet. Fakti se për këto krime nuk është gjykuar askush dhe as nuk është hetuar askush, është sa i padrejt, është në thelb edhe antihistorik dhe kundër njerëzor. Vërtet që kjo situatë konsiderohet vrasje dyfisht për këta martir të dheu. Nga ky përjetor u bëhet thirrje institucioneve shtetërore që të merren seriozisht me zbardhjen e fatit të 7 personave, trupat e të cilëve nuk janë gjetur që nga ajo tragjedi. Masakrën e Pastaselës e përkutoi edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani duke kërkuar që drejtësia të vijë në vend. Osmani tha se masakra në Pastaselë është një nga masakrat më të mërshme që kryen forcat kriminale serbe gjatë luftës së Kosovës, ku përveç vrasjes ata i dogjen edhe kufomët. Për vjetorin e kësaj masakre e përkujtoi edhe kryetari i kuvendit Gjauko Njuca, i cili vendosi kurora lulesh në kompleksin memorial për të përkujtuar vrasjen e 106 martirëve. E kur jemi te krimet e luftës, gjatë vitit kaluar vetëm një akt akuzë është ngritur për krime lufte kundër popullsisë civile në Kosovë. Kështu u tha në konferencën e fondit për të drejtat humanitare në Kosovë, ku prezentua raporti vjetor nga monitorimi i gjykimeve mbi krimet e luftës në Kosovë. Vetëm një akt akuzë për krime lufte është ngritur vitin e kaluar në Kosovë. Kështu u tha në konferencën e fondit për të drejtën humanitare Kosovë, ku u prezentua raporti vjetor nga monitorimi gjykimeve mbi krimet e luftës. Ne kemi arrit me i procedu edhe prandaj edhe me ngrit akt akuzën vetëm në rastet ku kemi siguru prezencën fizike e të pandehurit. Ambasadori Britanisë së Madhe në Kosovë, Nicholas Abbott, tha se kërkesa e familjarve është që kryesit e veprës të burgosin dhe se viktimat nuk duhen të bëhen prap viktimë e politikës. Drejtësia në Kosovë dhe Serbi janë peng i vullnetit politik. Aktorët politik dhe publik mund të bëjnë më shumë për të mbrojtur dinjitetin e të gjitha viktimave edhe të mbijetuarve. Edhe zëvendës ambasadorja Zvicrës në Kosovë, Paulin Menthonex Gacaferi, thotë se është koha për drejtësinë e të gjitha viktimave të luftës. Zvicra ka qenë një partnere afatgjate e fondit për të drejtat humanitare. Ky raport në qetë ndërmend që të ecim për para, sepse koha po kalon dhe përndir të viktimave që ata kanë të drejt të din dhe të kenë drejtësi. Gjatë luftës në Kosovë janë vrarë mbi 10.000 civil shqiptar dhe për shumë masakra që kanë kryer forcat serbe nuk janë dënuar autoret e krimit. Shkojmë tani në Hagë, dëshmitari 4 të mbrojtjes Hazir Broci ka përfunduar dëshminë e tij në procesin gjyqësor ndaj Salim Mustafës në Hagë. Ai ka deklaruar se është i bindur në pafajsinë e komandant Salit. Veprimtari LDK-s i ka thënë trupit gjykues të mos bie pre e dëshmitarëve të manipuluar, por të analizojnë mirë çdo dëshmitar në mënyrë që drejtësia të vijë në vend. All right. Të gjithë në komp. Dëshmitari 4 ndaj procesit gjyqësor të ish-prorit OÇK Salim Mustafa ka përfunduar dëshminë e tij. Për 2 ditë sa ka qenë në cilësinë e dëshmitari mbrojtës Hazir Borovci, është shprehur i bindur në pafajsinë e Mustafës. Veprimtari i LDK-s gjatë dëshmisë së tij para trupit gjykues ka treguar që është shpërngulur nga Prishtina me 31 mars të vitit 1999 për në fshatin Butovc. Në këtë ku ai tha se është takuar me Salim Mustafën disa herë brenda pjesës së parë të prillit. 3-4 herë, gjithësisht 5 herë, takime tjera, nuk i kum thonë që jemi takue në pjesën e dytë, po kum thonë ka mund që ndranë, ka qenë aty, dikun deri ka pjesa e dytë e mujtë prillë, gjithësisht 15-16 prillë.
Borufci ka thënë se në periudhën e viteve 98, informacione i ka dhënë Isa Kastrati duke shtuar që nga viti 1999 i ka raportuar Mustaf Sopit, i cili si pasi ka pasur njohje të afërt me Salim Mustafën. Nuk e kemi ditë kuj e raporton as Isa as Mustafa, po logjika mendja ne ka marrë që Isa ka lidhje me zonën operative të Llapit, se ka pas njohje, ka pas shok të mahershëm që i ka mësue, që i ka pas shok të... të burgit. Krejt në fund të dëshmisë të i Borovci ka kërkuar nga trupi i gjykuës drejtësi për Salim Mustafën, ndërkohë se anca gjyqësore ndaj Salim Mustafës vazhdon me 4 prill me dëshmitarin e 5 të mbrojtjes. E ministria drejtësisë Albulena Haxhiu në ditën e dytë të vizitës në Hag ka takuar disa nga ish-krerët e ushtrisë qirimtare të Kosovës, të cilët po mbahen në qendrën e paraburgimit të dhomave të specializuara. Haxhiu së bashku me një delegacion të kuvendit të Kosovës ka takuar sot Jakup Krasniqin dhe Nasim Haradinajn, ndërsa dje, ministri Haxhiu ka takuar Recep Selimin, Hysni Gucatin e Pjetër Shalin. Takimin me ministrin Haxhiu e kanë refuzuar ish presidenti Hashim Thaçi dhe ish kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli. E deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Mergim Lushtaku, e ka komentuar vizitën e zyrtarëve të Ministrisë Drejtësisë në Hagë. Ai ka thënë se partia në pushtet është duke i përmendur krerët e UÇK-së, të cilët po gjikohen në pretendimet për krime lufte vetëm për poen politik. Spore do të kërkoj falje zonja Haxhiu dhe gjithë vendendose për ato çfarë kanë qëndruar për zotin Thaçi dhe Veseli. Ata ma nuk i prezentojnë në Partinë Demokratikë të Kosovës, sepse ata janë krerët e ushtrisë lëmëtarët të Kosovës, dhe në këtë aspekt ata mbrohen, duhet të mbrohen si të tilë. Mos të harrojmë se Albin Kurti ma herët të thështë Hashim shkën Hagë. E tash po bënë gjoje që po do mi mbrojtë për të paraqitur para opinionit publik që është në mbrojtë të vlerat e luftës. Deklaratat e kryeministrit Albin Kurti për veteranët kanë gjallur debateri. Për këtë çështje ka reaguar kreu i AK-s Ramush Haradinaj, i cili paralajmëroi edhe protesta nëse, siç tha ai, qeveria vazhdon të ofendojë veteranët. Madje të njëjtën Haradinaj ka vizituar organizatën e veteranëve të luftës UÇK-s. Për këtë çështje ka reaguar edhe PSD-ja. Nuk ka teori mbi 20.000 veteranë luftës. Mund të ketë qenë pjesëmarrës në luftë. Pjesëmarrës ndoshta janë 60.000, ndoshta janë më shumë se 60.000 pjesëmarrës në luftë. Ishte kjo deklaratë e kryeministrit Albin Kurti që ngjalli debat të ri për çështjen e veteranëve të luftës së UÇK-s. I ashpër ndaj deklaratave të kryeministrit ishte Ramush Haradinaj, i cili qëndrimin e Kurtit për veteranët e ka quajtur ofendues, për çka paralajmëroi edhe protest. E për këtë çështje Haradinaj sot u shkoi në Seli organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s. E vërteta kategorive të liris është e të gjithë neve. Ata që nuk janë të vërtet, nuk janë të asnjërit prej nesh, por të shfrytëzohen të pavërtetit për të turpëruar të vërtetit është e papranueshme, është mallkim për brezat. Reagime ndaj deklaratave të kryeministrit pati edhe nga Partia Socialdemokrate. I sigurojmë secilit që gjithë ata që duan ta përbaltosin, denigrojnë luftën edhe veteranin vërtet UÇK-s, do t'i kundështojmë me fakt argumente, po edhe me bindje tona të thella. Ndërkohë, këshilltari i kryeministrit për çështje të kategorive të dala nga lufta e UÇK-s, Aziz Bici, ka thënë se debatet televizive dhe ato në kuvendin e Kosovës lidhur me luftën e UÇK-s nuk kanë të bëjnë me të vërtetën e luftës, por me mbrojtjen e interesave dhe fshehjen nga përgjegjësia. Në qendrën korrektuese në Lipjan ka gra që po e vuajnë dënimin për vrasje. Aty është edhe një grua e cila po e mban vitin e 17 në burg. Ajo por edhe monitorusit dhe zyrtarët e burgut kanë vërejtje ndaj panelit për lirim e kusht për numrin e vogël të rasteve që përfitojnë nga falja dënimit. Rëfimet e disa prej grave mund t'i ndiqni sonte në orën 22 në dokumentarin Pesha e Drejtësisë, të realizuar nga gazetaria Trëndelina Ramadani. Nën përshëndetje nga bia jote të uroj ditë lindjen edhe sukses, është dashë zoti që bëshë sa ma shpejt pra neve. Kartolina, tash 10 vjetë, është dhurata më e qmuare kësaj nëne. Kjo grua është duke vuajtur dënimin me burg prej 13 vjetësh për vrasje të bashkëshortit.
Ma shumë ka përdor alkohole, vajzës mi ka ra 11 muaj, mi ka ra shkull. Dhe aksidentalisht, unë vish kum dosht të më thamë me tutu se dishka, se nuk u kon qëllim që e ku menu ma përpara dishka. Kan kaluar 17 pranvera, që kjo grua i përcjell përmes kësaj dritare. E pajtuar me fatin e saj, rrëfen se si erdhi deri taj moment kur privoj nga jeta bashkëshortin. Që qëtasht e den më këthy qaj sen, kur se kësha bu. Qa kështë bu? Unë thash, veç, ja e kësha lë me mytë mu, a unë dekan jë. Për dalim nga këto dy gra, e treta po vuan dënimin për vrasje të shokut të burrit. Nuk ja këm drejtu, besani, betohëm që nuk ja këm drejtu ati Arman, betohëm familje, që si ja këm drejtu, veç që e këm nëzër, në atë moment nuk e di se dhe veç ka kris Arman. Bababab, edhe kur aksi, këm po vetë në tërmë për toke. Në qendrën korrektuese në Lipjan, aktualisht janë 34 gratë dënuara dhe në paraburgim. Aty mbajnë trajnime dhe punojnë me qëllim të socializimit. Një kërkesë vazhdueshme e të burgosurave është që paneli për liri me kusht t'i merë për bazë më shumë rekomandimet e qendrës korrektuese. E në këtë pik, vërejtje kanë të gjitha institucionet që bëjnë monitorimin e burgjeve. Vërejtjet kanë të bëjnë edhe me faktin e numrit të vogël të faljeve nga institucioni i presidencës. Një ngjarje rënd ka ndodhur në drenos të Malisheves, dy persona në gasës të dy veturave kanë humur jetën si pasojë një aksidenti rrugor. Sipas policisë dyshohet se deri tek aksidenti fatal ka ardhur për shkak të tej kalimit pa lejuar dhe mos përshtatjes së shpejtësisë me rrugën. Dy persona kanë ndruar jetë pas përplasjes së dy veturave në një aksident trafiku në drenos të Malisheves, HM 65 vjeç dhe LZ 32 vjeçar janë dy ngasës të veturave që humbën jetën me këtë rast. Albin Sahaqia, komandant njësinë e trafikut në Gjakov, tha se me të marrë informacionin për fatkesin, njësitë të stacionit policor të Malisheves, ato të trafikut rajonal dhe prokurori i shtetit, kanë dalë në vendin e ngjarjes. Rreth orës 1:20 në fshatin Drenos të Malisheves, në aksin rrugor Malishev, fshati Kiev, në një rrugë me pjersi gjatësore, ka ndodhur një aksident me pasoja fatale dhe dy drejtuesit e mjeteve që kanë qenë të përfshirë në aksident fatkeqësisht e kanë humbur jetën. Pasi janë konstatuar se nga mjeku kujdestar se viktimat kanë ndruar jetë, pra me bashkëpunim me prokurorin e shtetit, janë njoftuar edhe mjekësia ligjore, të cilët zyrtarët e tyre kanë ardhur, i kanë marrur viktimat dhe i kanë dërguar në autopsi. Fatkesin e kanë përjetuar rënd edhe banorët që ishin afër vendit ku ndodhi aksidenti. Mos 5 minuta në ana dol. Në ana dol të ngjores. Ne unë akon alo gjall. Ai i la drosit në tavolinë tjetër ku akon kerri. Ky akon e vdekën pra. Shumë e tmeshme. Shumë kerrë katastrofë. Këtë lëmë të ushkë përpara. Të dyja të ngopë përpara për shtatë. Sipas policisë, dyshohet se deri te aksidenti ka ardhur si pasojë të kalimit të palejuar dhe mospërshtatjes së shpejtësisë me rrugën. Vazhdojmë me informacione të tjera. Në Beograd ka arritur ambasadori i ri amerikan Christopher Hill, ai është pritur nga presidenti serb Vučić. Në Serbi pritet që Hill me përvojën e tij të ndikojë në dinamikën e re në procesin negociator mes Kosovës dhe Serbisë. Ai vetë tha se aktualisht Ukraina është tema kryesore në politikën ndërkombëtare. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka pranuar sot letrat kredenciale nga ambasadori i ri amerikan në Serbi Christopher Hill. Ambasadori amerikan ka deklaruar se është e rëndësishme të kuptohet brezi i ri njerëzve në Serbi dhe perspektiva e re e Serbisë, e cila, siç tha, është një vend i ndryshëm prej kur ai ishte në Beograd herën e fundit. Kam shumë për të mësuar për Serbinë, më duhet të dëgjoj shumë dhe do të filloj sot, tha Hill. Do të punoj për të vendosur paqen në Evropë, ka thënë Hill, duke shtuar duhet të kuptohet që lufta në Ukrainë është çështja kryesore sot në botë që ka ndikim tek të gjithë ne. Në Serbi po pritet që ambasadori Hill, si diplomat me përvojën e gjatë në rajon, mund të kontribuon në dialogun ndërmjet Kosovës e Serbisë deri në një marrëveshje përfundimtare.
Fakti që Christopher Hill u pensionua dhe pastaj u emrua si ambasador, është mesazhi i qartë i administratës Biden për Serbinë dhe për rajonin, vlerësojnë analistët, të cilat kanë porositur se Hill është një diplomat në vendin e duhur dhe në kohën e duhur. Mendohet se ai tani do të përballet me pasojat e luftës në Ukrainë për Serbinë dhe rajonin. Më par, Hill deklaroi se Beogradit duhet të tregohet se Amerika po ofron një model më të mirë se sa ofertat ruse dhe kineze. Përfshirja në mënyra të ndryshme e kriminalëve të luftës në zgjedhjet e 3 prillit në Serbi, madje disa edhe të dënuar nga Tribunali i Hagës, ka bërë që të reagoj Bashkimi Evropian. Brukseli zyrtar ja rikujton Beogradit se nuk ka vend në Evropë për mohimin e gjenocidit, revizionizmin dhe glorifikimin e kriminalëve të luftës. Duke reaguar në lidhje me pjesëmarrjen e kriminalëve të luftës në fushatën zgjedhore në Serbi, zyrtarët e Bashkimit Evropian porositin se ekziston qëndrim i qartë sa i përket domosdoshmërisë së pajtimit, por edhe qasjes ndaj ngjarjeve të periudhës së luftës në ish Jugosllavi. Nuk ka vend në Evropë për mohimin e gjenocidit, revizionizmin dhe glorifikimin e kriminalëve të luftës, që bien ndesh me vlerat më themelore evropiane. Përpjekjet për të rishkruar historinë janë të papranueshme. Ky është qëndrimi ynë parimor dhe kjo çështje është e qartë. Disa nga organizatat të shoqërisë civile me sedi në Beograd ka raportuar rishtazi se në fushatën për zgjedhjet e 3 prillit në Serbi po marrin pjesë kriminalë të luftës, ndërsa disa tjerë që madje edhe janë të dënuar në Tribunalin e Hagës për krahin hapur kandidatët nga lista e partisë përparimtare të presidentit sërb Aleksandar Vučić. Udhëheqësit politik në Ballkanin Perëndimor duhet të udhëheqin me shembull në pranimin e asaj që ndodhi, duke nderuar viktimat dhe promovimi i vërtetë i pajtimit duke u përballur me rrënjët e urrëties që quan në gjenocid. Ndryshe, çështja e glorifikimit të kriminalëve të luftës në Serbi gjatë viteve të fundit përmendet si shqetësim edhe në raportet vjetore të Komisionit Evropian. E të dielën me 3 prill mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare në Serbi, në cilat marrin pjesë edhe shqiptarët e Luginës së Preshevës. Por ndryshe nga zgjedhjet e kaluara që kishte një unitet ndërmjet spektrit politik, këtë herë shqiptarët janë të ndarë në dy lista zgjedhore. Zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare në Serbi, të cilat mbahen më 3 prill, shqiptarët e Luginës së Preshevës, ndryshe nga zgjedhjet e 2020-s, i gjenë të fragmentuar në dy lista zgjedhore. Përfaqësuesit e këtyre listave kanë për qëllim përmirësimin e të drejtave të shqiptarëve, por mënyrat dallojnë. Ne shpresojmë që qytetarët, gjithë ata që kanë përcjellur rall par përfaqësimin tonë në legjislacionin e kaluar, të respektojnë atë lloj përfaqësimi dhe të përkrahin pra listën tonë, e cila do të vazhdoj me një luftë pa ndërprerje me regjimin autoritar të Aleksandar Vučićit për të drejtat kolektive të shqiptarëve. Ne synojmë që me përfaqësues që do të marrit, ndjekim një diskurs progresiv, kuptimin që bëjmë dije se me çka ballafaqohen shqiptarët e Luginës, ta ngrejmë zërin në institucionin më të lartë që është parlamenti, po pse jo të krijojmë edhe mundësi të bashkëpunimit, çka do të ndihmonte dhe do ta lehtësonte jetën edhe ashtu të rënduar të shqiptarëve në këtë trojë. E kryetarët e dy komunave me shumicë shqiptare, Preshevës e Bojanosit, kanë kërkuar përfarësim dinjitos në parlament. Ata janë të indignuar për mosarritjen e unitetit ndërshqiptar. E rëndësishme është që deputetët shqiptar të legjislaturës së re të jenë edhe cilësor si përfaqësim, edhe të rreshtuar duhur karshi pushtetit autoritar serbi. Luginës nuk i duhet një model si Sandžakut, ku një rrym ka qenë servile pushtetit në Beograd në emër të një lloj pragmatizmi liberal për kinse zhvillim ekonomik, e paralelisht janë marginalizuar edhe shtypur rryma që janë angazhuar për më shumë liri dhe barazi. Po të kishme qenë një listë, sigurisht se do kishim mundësi fitojnë 3 apo 4 deputet, tash është i rrezikuar ky numër, të shohme se si po shkojnë rrjedhat. Në legjislaturën e fundit, shqiptarët e Luginës së Preshevës u përfarsuan me 3 deputet. Ndërkohë ndarja në dy lista, dyshohet nëse do të arrijë një përfarsim sikur ai i kaluari. Një ditë pasi u publikuan rezultatet e regjistrimit të popullsisë dhe ekonomive familjare, partitë shqiptare hedhin dyshime se nuk u regjistruan të gjithë qytetarët, përfshirë edhe diaspora. Sipas statistikave të djeshme, numri shqiptarëve në këtë shtet është 29.42%.
Numri i përgjithshëm i popullsisë në Maqedoninë e Veriut do të kishte mundur të jetë më i madh nëse gjithë popullata në diasporë përmes aplikacionit do të vetë regjistrohej, kështu deklaroi për RTK zëvendës drejtori i Entit Shtetëror të Statistikave Ilmi Selami. Vetëm rreth gjysma e diasporës shqiptare ndoshta është regjistruar, nga se ne e dim se jashtë shtetit kemi diku mbi 600.000 persona, dhe duke nëse e dim se vetëm 260.000 sosh janë regjistruar, pra dhe edhe thash, edhe po aq minimumi do të duhesh të dashur të regjistruat, në mënyrë që shifra e regjistrimit deri dikut paraqiste pasqyre reale. Bashkimi Demokratik për Integrim e vlerësoi korrekt rezultatin e regjistrimit, kurse Alianca për Shqiptarët shpreh rezerva në besueshmërinë e procesit të regjistrimit. Këto rezultate gjithashtu janë mbështet politikisht edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Natyrisht shkelja më drastike, antiligjore dhe patolerueshme është futja në kuadër të regjistrimit të një variable matematikore. Variablat kur futen në përllogaritje, natyrisht që ndryshojnë rezultatet. Sipas rezultateve të publikuara dje nga Enti i Statistikave, 54.21% janë maqedonas, kurse 29.52% janë shqiptar, banor rezident janë 58.44% maqedonas dhe 24.3% shqiptar. Imazhe dhe përjetime nga arena e luftës që ka alarmuar botën. Në RTK. Kalojmë në informacionin nga arena ndërkombëtare. Presidenti rus ka nënshkruar një dekret për rekrutimin e mbi 134.000 individëve që do dërgohen më pas në forcat e armatosura ruse. Në anën tjetër, presidenti Ukrainës virtualisht i është drejtuar Parlamentit Australian duke bërë thirrje për sankcionet më tëshme ndaj Rusisë. Së fundmi, sekretari përgjithshëm i NATO-s tha se trupat ruse nuk po tërhiqen, por po ripozicionohen. Duke folur në një konferencë shtypi në Bruksel për raportin vjetor të sekretarit të përgjithshëm 2021, Jens Stoltenberg tha se njësitë ruse nuk po tërhiqen, por po ripozicionohen. Rusia po përpiqet të rigrupohet, të rifurnizohet dhe të forcojë ofenzivën e saj në rajonin e Donbasit. Në të njëjtën kohë, Rusia ruan presion ndaj Kievit dhe qyteteve të tjera, tha Stoltenberg. Në anën tjetër, presidenti rus Vladimir Putin nënshkroi të njëjtën një dekret për rekrutimin pranveror, duke përcaktuar një objektiv për mbi 134.000 individ që do të dërgoheshin në forcat armatosura ruse. Putin fillimisht pretendoi se rekrutët rusë nuk do të merrin pjesë në operacionin ushtarak special në Ukrainë, por Ministria Ruse e Mbrojtjes më pas pranoi se të rekrutuarit po luftonin në Ukrainë dhe forcat ukrainase pretendojnë se kanë zënë robër një numër të konsiderueshëm të rekrutëve rusë. Në anën tjetër, presidenti i Ukrainës bëri thirrje për sanksione të mëtejshme ndaj Rusisë gjatë një fjalimi virtual në Parlamentin Australian. Në një deklaratë më parshme, kryeministri australian Scott Morrison ju përgjigj Zelenskin, të cilin e quajti luan i demokracisë për të shprehur solidaritetin e vendit të tij. E në Ukrainë, qeveria e vendit po dërgon 10 autobus në Mariupol në përpjekje për të nxjerrë të evakuarit. Komiteti ndërkombëtar i kryqit të Kuch tha se po përgatitet për të ndihmuar kalimin e sigurt të civilëve nga qyteti i Mariupolit të premtën. Granatimet e rënda janë raportuar në Ukrainën lindore, mes një ndryshimi të dukshëm nga Rusia për të ridrejtuar përpjekjet ushtarake në rajonin e Donbasit, ku shënohen 10 civil të plagosur. Sipas guvernatorit ushtarak të Kharkiv, bombardimet intensive të rajonit kanë penguar hapjen e korridoreve të evakuimit atje. Kryebashkiaku i qytetit të Chernihiv tha se sulmet ruse në qytetin e tij po rriten, pavarësisht premtimit se do të ulë në mënyrë drastike Rusia sulmin e saj ushtarak. Së fundmi më sot se presidenti rus Vladimir Putin i tha kryeministrit italian Mario Draghi se nuk ishin krijuar ende kushtet për një armë pushim në Ukrainë.
Draghi në një konferencë shtypi tha gjithashtu se Putini i tha atij përmes telefonit se kontratat aktuale të gazit mbeten në fuqi dhe se firmat evropiane do të vazhdojnë të paguajnë në euro dhe dollar dhe jo në rubla. Presidenti rus Vladimir Putin ka shkruar një dekret sipas të cilit nga 1 prilli të gjitha vendet që blejnë gazin natyruar nga Rusia duhet të paguajnë në rubla, valutë vendore e Rusisë. Këtë vendim e kanë hedhur poshtë vendet evropiane si Gjermania, Franca dhe Britania Madhe. Nuk e pranojmë këtë shantazh, ka thënë kancelari gjerman Olaf Scholz. Presidenti i Rusisë Vladimir Putin ka nënshkruar një dekret sipas të cilit blerësit e burimeve të energjisë, shtetet jo mike, duhet të hapin llogaritë bankare në bankat ruse në monedhën vendore rublën që nga 1 prilli. Сегодня мною подписан указ, который Sot nënshkrova një dekret i cili i përcakton rregullat për tregtimin e gazit natyror rus me të ashtu quajturat shtetet jo miqësore. Kompanitë e vendeve perëndimore e kanë hedhur poshtë kërkesën e Rusisë për të paguar me rubla, duke e konsideruar si shkelje kontratave në fuqi, të cilat për bazë kanë dollarin amerikan apo euron evropiane. Ndërko ka reaguar kancelari gjerman Olaf Scholz, duke thënë se nuk do të shantazhohem nga ky veprim i presidentit Putin. Në një konferencë për shtyp të mbajtur me kancelarin austriak Karl Nehammer, Scholz ka thënë se kompanitë gjermane gazin e marrë nga Rusia do ta paguajnë me euro. Die Verträge angeschaut über die Gaslieferung und die anderen Lieferungen, darin steht drin, dass in euro gezahlt wird. Edhe Mbretëria e Bashkuar, por edhe Franca kanë thënë se kundërshtojnë kërkesën e Rusisë për pagesën e furnizimeve me gaz natyror në rublen ruse. Bashkimi Evropian furnizohet me rreth 40% të gazit dhe rreth 30% të naftës nga Rusia dhe nuk ka ndonjë zaventësues të shpejt të këtyre furnizimeve nëse ato ndërpriten. Ndërkohë, Rusia merr rreth 400 milion euro në ditë nga shitja e gazit në Bashkimin Evropian, por nuk ka rrugë tjera për të dërguar në tregjet tjera këto furnizime. Ndërsa presidenti amerikan Joe Biden me qëllim të uljes së çmimit të naftës ka urdhëruar daljen në qarkullim të 180 milion fuqive në 6 muajt e ardhshëm, apo 1 milion fuqi në ditë, që është sasia më e madhe e lejuar në qarkullim që nga krijimi i rezervave në vitin 1974. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion qendror të lajmeve. Ju falenderoj vëmendje, miropafshim.